Përshëndetje, shumë faleminderit për këtë mundësi dhe këtë moment që ndajmë së bashku. Faleminderit Zotit shtëpis. Më vjen shumë mirë që kemi ardhur në një pikë që është një nga krenaritë e këtij qarku, për sa i përket zhvillimit të bujqësisë dhe për sa i përket kalimit në një nivel tjetër të gjithë sistemit, rrjetit të pikave tona të grumbullimit dhe të përpunimit. Këtu jemi në një pikë që faktikisht, në mos gabohem, eksporton në rreth 50 vende të botës. Kjo pikë është transformuar duke i dhënë mundësi një baze demokrate që të bëj sukses. Ashtu si kundër më vjen jashtëzakonisht mirë që më në fund e shoh edhe Fatos Nurëllarin këtu bashkë me ne. I veshur me blu, kuptohet, me kuadrate blu me të bardhë. Kthyer flamuri i partisë tij në një këmish trendi. Kështu që Fatos të falenderoj shumë. Edhe Siria do të pa i nxjerrë këto, por nuk jemi për fushat tu. Më vjen jashtëzakonisht mirë që kur shoh çfarë kemi bërë në këtë qark, është realisht një volum i madh pune të përbashkët. Patjetër që merita kryesore ju takon juve, i takon gjithë atyre që punojnë me tokën, me prodhimet, që prodhojnë, që grumbullojnë, që përpunojnë, që eksportojnë, por besoj që pa bashkëpunimin që kemi pasur dhe pa mbështetjen në rritje që ne i kemi dhënë sektorit, do të kishin qenë shumë të vështira të gjitha këto zhvillime. Dhe dua ta nis me një moment që është domethënës. Ne dhe gjithë thot shumë gjëra. Ne kemi marrë detyrë në një vend ku sipërfaqja e ujitur ishte 120.000 hektar. Dhe sot sipërfaqja ujitur është 270.000 hektar. Pra, është më shumë se sa dyfishuar sipërfaqja ujitur, që do të thotë që bujqësia jonë, për cilën thuhen shumë gjëra të pavërteta, sot shfrytëzon një kapacitet më shumë se sa 2 fish të tokës që është baza e patjetërsueshme e saj. Nga ana tjetër, jemi në një qark që ka një aktivitet të madh, por që ka qenë dhe shumë aktiv, ndër më aktivët në bashkëpunimin me strukturat tona përkatëse dhe nga njëra anë vetëm në këtë dekadë ne kemi mbështetur dhe realizuar 47 projekte të infrastrukturës për ujitjen, për kullimin, për digat dhe për mbrojtjen nga përmbytjet, duke praktikisht e shtuar me 4.600 hektar të tjera, të reja, kapacitetin prodhues, duke rehabilituar kilometrat të argjinaturësh dhe duke mbështetur sigurisht blerjen e makinerive për mirëmbajtje dhe përvaditje. Një pikë tjetër që është shumë e rëndësishme, dhe ju e dini më mirë se sa unë, është zhvillimi i madh që kanë njohur në këtë dekadë
pikat e grumbullimit dhe mbi 70 pika grumbullimi janë mbështetur nga programet tona, ashtu si kundër janë financuar 16 tregje për produkte bujqësore dhe janë krijuar 400 pika të reja për punimi. Në Berat janë realizuar 106 investime, ku një peshë të rëndësishme e ka zënë mbështetja nga buxheti i shtetit ose nga programi i partit me grante. Dhe në ndërkohë, ne duam tani të shkojmë në një nivel tjetër. Duam të shkojmë në një nivel tjetër sepse pavarësisht se kemi numra pozitiv shumë fishimesh, qoftë në mbështetje financiare, qoftë në numër përfituesish. Për shembull, parafityroni që është 11 fish numri i përfituesve që janë rreth 67.000 në raport me 5.600 fermerë përfitues që ishte numri që ne kemi gjetur, kemi marrë detyrë. Dhe nga ana tjetër jemi duke nxitur mbështetje financiare në funksion të bashkimit, në funksion të rritjes së ndërveprimit mes fermerëve dhe mes pikave të grumbullimit dhe të përpunimit.